Sot e krasnishim kalkulim dhe eshini të mundur praktikisht të pa, binom të ri ose konfigurim të ri në politikën e Kosovës. Pari për bërë dalim në Shqipërisë me Kosovën. Presidenti Kosovës ka një kompetencë ekstra kushtetuese që nuk e ka presidenti Shqipërisë. Presidenti Kosovës ka kompetencë drejtimin e politikës jashtë. Nuk e ka i Shqipërisë. Dhe kjo je pushtet absolut presidentit, më shumë se kryeministrit në negociatat ndërkombëtare dhe kjo ka qenë pozita me cilën presidenti i Kosovës ka negociuar te shumë aktorë ndërkombëtarë. Së dyti, zonja Osmani është shuar për, sidomos me në rastin kur zoti Kurti pati mos marrveshje dukshme me palën amerikane, ai ishte intelektualet partnera kryesore praktikisht e palës amerikane. Njeriu që vinin dhe takonin. Dhe investimi kryesor amerikan për shkak të kompetencës, jo për shkak se është njëri i mirë dhe po ja themi dikujt. Ana është një kompetencë ligjore. Ka kompetencë ligjore dhe ka drejt të thrasë institucione për këtë gjë dhe të marrë vendime për këtë gjë. Dhe askush nuk mund të dërgojë letër në emër të Kosovës pa miratimin e presidencës, përfshi dhe letër e fundit. Këto dy janë elementë themelor. Dallimi i tretë me Shqipërinë është që presidenti i Kosovës dhe kryeministri i Kosovës janë politikan ende të pakorruptuar. Do të thotë asnjë prej tyre s'është përfshirë në skandal, askush si akuzë për korrupsion. Dhe ky është dallimi i madh, kjo është kartë morale që i jep atyre të partnerë në kombëtar dallë me ish liderit e një pjesë e madhe. Kjo e shpjegon edhe kryenetsin, faktisht janë të pashantazhueshëm deri sot që flasim? I kanë ndihmuar shumë sepse nëse ata do kishin një korrupsion, do ishin skandalet ndërkombëtare dhe do shantazhoheshin për 5 minuta, siç do me këta tanët. Kështu që ata e kanë të lloj force, po themi morale të madhe.